Jam në studio me zotin Pilo Keri, mirëseerdhët, ish deputet socialist dhe aktualisht arkitekt. Faleminderit që jeni këtu. Në fakt, keni kërkuar për dhënë një sqarim në fakt, për akuzat publike të bëra ndaj jush nga kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, një natë më parë në një tjetër televizion, në një tjetër studio. Ju ka përmendur edhe ju, edhe djalin tuaj, i cili drejton sot aviacionin civil në Shqipëri. Keni një përgjigje, çfarë ka ndodhur? Pse janë prishur marrëdhëniet me LSI-n? Sigurisht. Duke dëgjuar se çfarë tha zonja Kryemadhi mbrëm në emisionin me moderatoren e nderuar Sonila Ameço, një të vërtet theksoj që po, Kristen Keri nuk vjen nga LSI-ja. Sepse në kontaktet e tjera kur ka dashur të justifikoj në kontekstin që shiko se hajdutët nuk janë vetëm të LSI-s, po ka patur normalisht ne i kemi patur, po i kemi hequr. Rama i qoj, ka thënë në një takim, në një prenuncim të parë, i qoj drejtora sot i ka drejtorët bërgjishëm. Fakt, i mbirë, me që fillon, s'ka qenë asë një ditë LSI-ja, dhe fillon sulimi sa dhe politikë në këtë mes, dhe të asjaroj më poshtë, se i ka kërkuar që të vitë LSI-ja dhe i ka thënë, jo, unë nëse do të merem një ditë me politikë, do merem vetëm me Partinë Socialiste. Dhe këtë e mbanë vëdhë në veshë, Monika Kryemadhi. Po me gjitha të kjo është problemi djalit, nuk është i imi. Për këtë arsye, si pas jush, ka sulme nda i djalit tuaj? Jo, kjo është një nga. Përëndaj, jam këtu për të sqaruar pozicionin edhe si biznesmen, edhe si ish deputet socialist. Dhe më vjen keq që një zonjë dhe një politikane me kaqe eksperiencë shumë vjeçare si Kryemadhi, në kuadrin edhe të gjithë këtyre lëvizjeve që shikojnë bën opozita për mbështetjen e biznesit, për të luftuar korupcionin e gjithçka tjetër, shpif dhe nxjerr një broçkull të paqen, absolutisht të paqen. Në këtë kuadër unë do të thosha në tërësi, si mundet ne të ftojmë biznesin e ndershëm të punoj në këtë vend me ndeshmëri këta gjitha në përputhje me legislacionin shqiptar, apo të ftojmë edhe investitorët e huaj që të vinë në këtë vend, kur një politikan e tillë me eksperiencë fillon edhe flet me pa asnjë lloj përgjegjshmërie. Si është konkretisht problemi? Si në gjuani ju pa përgjegjshmëri në deklaratën e zonjës Kryemadhi? Thjesht unë po e sfidoj politikisht. Ndërko edhe në publike këtu në këtë televizionin tuaj, që të gjej një dokument të vetëm, që të gjej një dokument të vetëm, që unë, Pilo Keri, babaj i Kristen Kerit, të kem një metro katrore pronësi në qarkun e Tiranës, trual. Të kem qoftë edhe një metro katrore në posedim, apo të marrë me koncesion, apo dhe me qera. Një metro katrore ti dhe të qenë gjukatë se unë nga gjukatë apo vi. Pse shkova në gjukatë? Dhe pse vi, në është dhe më falin dhe për iritimin, sepse kam 30 vjetë që punoj në këtë vënd, që në tërsin e vetë ka patur probleme me biznesin, ka patur probleme shoqërore, sociale, gjithë shka e tërë më radhë, për unë nuk kam abuzuar asë një sekund në gjithë aktivitetin i jetës time. Qoftë edhe në rastin kur isha dhe në politikë. Mirë keshë, ato e problem e lashë dhe deri aty. Unë edhe sot jam banor i qytetit këtë Kuqovës. Për hirë sepse atja i komunitet atje më ka rritur, për ato komunitet atje kam kontribuar, edhe për ato komunitet atje do bëj maksimumin sa të kefën një gjallë. Dhe është një arsye dytë, që është personale kjo, që zonja Kryemadhi vazhdon edhe nuk është ere parë që i bën këto gjinjeshtra dhe këto... Janë që është influenca shëtë një t'in sharkë? Absolutisht. Unë, për ishtë të vërtetës, të regoj dhe pozicionin politik, unë kam ndimuar në vitin 2015 LSI-n që të merte kryetarin e bashkisë. Në fushat e kemë? Në fushat. Po ndërko, ndimova se ishte me Partinë Socialiste. Se po t'ishte me një partit tjetër, nuk do merja mundimin fare. Sot, dërgon njerës ka 3-4 muaj të tjerë që unë të kandidoj dhe të mbaj
bashkinë e Kuçovës, dhe kjo është e vërteta dhe unë i kam refuzuar, duke thënë që nuk është faji im që ti as ke patur dhe as ke për të marrë ndonjëherë vota në Kuçovë. Dhe ajo bën këto sulme të pa qenë. Dhe e lidh me djalin. Është vërtet thash. Djali ka ardhur në ministrinë se e Agjinastos nga projekti i lidh i fondacionit amerikan të me që jam tuse edhe e përmendi. Ka ardhur nga projekti i lidh. Fondacioni amerikan i zhvillimit. E duke parë Agjinastua, dhe kjo është e vërteta, duke parë Agjinastua që militantët e zonjës Kryemadhi nëpër korridore katë parë, katë dytë, pas 3-4 muajsh, edhe pse merrte rrogën për një vit të tërë nga Fondacioni Amerikan i Zhvillimit, i tha, ma bëj dhe këtë punë si i komanduar. Dhe e bëri për mrekulli. Dhe në këtë kohë ishte i mirë, djalim, dhe që ka studuar në Oxford, në Florida të Amerikës, për aviacionin civil, dhe ajo thot, nga ta 6 mujorë, që të të mendon se edhe djalim, e ka marrë atë diplomën të Gruke Kavajs, si shumë nga ta të administratës së LSI-s. Po gjithse si, këthejmi të problemi. Pra, unë nuk di se qëfar objekti, qëfar zyrash do ndërtoj qeveria shqiptare për aviacionin civil. Ku do i ndërtoj e si do i ndërtoj. Dhe në që vënd do i ndërtoj, nuk di asin që fare. Por njësur nga këto... Ka marrë zyra me Shiranë e një shëndër trektarë. Po, ka marrë. Dhe për këtë punë, djali ka një linjë zyrtare, një linjë ligjore, e ka bërë ose ka bërë brenda ligjeve, këta politikanë po e kërkojnë dhe po thonë që shiko drejtësia dhe gjithë shka do vje drejtësia në politikës kemi pse meri me drejtësin, të shifet si e ka bërë me tender, nuk e di fare këtë si problemun, që unë nuk di që do ikin zyrat, e mësoha vetëm nga një portal i para disa ditve, që ishte ky problem që tha Kryemadhi mbrëm, ishte në një portal, dhe vajta e skjarova, një të rezit, që po, pse merreni me këto muhabet e kot? Unë nuk di si arkitekt, si qytetar dhe si i Tiranës, di që ku është godina e aviacionit civil në Tiranë sot, është ande nga stadium Dinamo. Por të kemë shkuar një herë të zyra e djalit, si orë pak të thjeshtë shikoj për kuriozitet, si baba, absolut, se nuk mi intereson, a i është në punë në vetë, shikon punën e tij, brenda të gjitha kërkesave që i jep ligji, nëse është ke ligji të përgjigjet për ligjin, por porosia e familjes dhe edukata e familjes është mos të shkeli ligjin, se babai s'e ka shkelur asnjë ditë. Zonja Monika, sot nga i gjejmë këto, të shkoj në gjykatë, më sjelli vetëm një dokument mua dhe po i sfidoj thash publikisht që nëse vërtet ka një dokument që jam unë posedus, apo pronari i një toke në arena, si kujti unë nga thotë Monika, atëre, okej, po i povi unë këtu prapë, kërkoj ndjes. Mirë, ta marim i qëtësi. Deklaruat fillimisht se djali juaj është bërë pjesë e kabinetit të zotit Agjinastor në përmjet programit LID, që ju e thate dhe që paguan të djalin tuaj. Ka akuza edhe për emërimin të aviacionit civil, si drejtues. Si e ka përfituar këtë post djali juaj? Edhe njëherë. Po, e them shqip. Është i emëruar apo ka kaluar një konkurs? Unë, di që kam një familjar të mirë djalin. Dhe të shkëlqyër, si që kanë dhe dëshkiron gjithë prindit shqiptarë të kënë të tilë. Se që barë bën djali dhe me që mere djali me punë të shtetit, a i t'i dali zotë vetë dhe të vazhdoj të punoj. Thirja ime është prapë dhe njerë, që t'i jetë që si kur ka qënë babaj dheri mësot, të punoj drejtë edhe saktë. Për emërimin, e di qeveria emërimin, dhe ato ishim broçkula, mori 100.000 euro, qesharake. Thjesht qesharake, absolutisht fare se këto 100.000 euro do dilin nga gjepi im, nëse do dilin. Po, jo vejmi se kam atë mundësi, po dhe ta kisha, nuk e kam bërë kur një jetë në time unë, që të ble vëndin e punës, karigen apo me pagesa. Edhe këte, se bëj asë për djalin, po nuk e dëshirona asë djali këte, tini të bindu për këtë punë. A i po banat pun që duhet bërë, edhe unë po të them, sot, jo, para një jave, më falë, që kam shkuar të këj drejtusja e portalit, që e falenderoj, zonjën Basha, që normalisht, sa po mori vesh, që ishte i pa konfirmuar si lajmi sakt
e ka hequr nga portali brenda ditës. Dhe tashi ne presim, ore, problemi mund të jetë shumë edhe më tej. Por çështja është që të gjithë ne shqiptarët, veçanti vetun që jam në biznes, ndërkohë që dëmtohem në këtë biznes, sepse kam marrëdhënie me klientel, kam me pronar trualli, kam me shumë marrëdhënie dhe dëmtohem, por flas në tërsi, presim që gjithçka, të paktën liderët politik, dhe aq më tepër një lider që tashi pretendon se është në opozitë dhe kandidata nesër për kryeministër, se kështu funksionon ky sistem, del edhe thot gënjeshtra. Mirë, ju lutem, të qëndrojmë pak, do të flasim edhe për kompaninë tuaj, për ta sqaruar, prandaj jemi këtu, ndërkohë ka edhe një tjetër akuzë nga ish-kryeministri Sali Berisha. Ai deklaron se djali juaj, pra Krislin Keri, ka paguar me 100.000 euro ministrin Damian Gjiknuri për këtë emërim. Sa po e thash? Po, e qartë. Ka mundësi djali juaj, ju thotë se duhet mbaj përgjegjësi për veprimet që bën. Ka mundësi të paguaj 100.000 euro nëse ju nuk e mbështesni? Po absolutisht, sa po e thash? Unë do t'i paguaj, sa i ku do i gjente. Mirë, po unë po i them Saliut, pra, dhe të gjitha atyre që se nuk i keni paguar 100 euro. Absolutisht nuk bëhet fjalë. Madje Damianin, pa, si mik të vjetër të PS-s, unë që nga periudha që është bërë ministër, që ishte ministër tani ka ikur, nuk e kam takuar njerë për një kafe, të themo Damian, që po bënë? Si duhesh, e si je nga shpia? Fare. Mirë, nuk është ndaluar të takoni një shpia. Jo, e kam fjalën që ne unë të rritë, për nuk ka nevoj djalim që unë të financoj për te. Legjë si ka mundësi, po ndërko, edhe si kur t'i kisha, thash, nuk do e beja kur. Thash e theme në kuadrin e gjithë këtyre politikanëve tanë. Dhe që ati të opozitës, për 6 vjetës që i digjoj. Në fakt, lidhet përsëri referuar akuzave të bëranda jush. Nga ish kryeministri Sali Berisha, e që në fakt djalin tuaj vrasës, për shkak të karburantit ku ka ndodhur dhe një aksident, ndërhyrja e tij ka bërë të mundur edhe heqjen e trafikndarës në një segment për të mundësuar hyrjen e automjeteve në karburantin që pronar është kompania juaj. Është e vërtet? Ka pasur ndërhyrje? Edhe kjo. Është të sqaruar gjykatë kjo çështje? Ka. Është tan. E kanë sqaruar organet e drejtësisë, të policisë, gjithçka. Edhe gjithçka ka vajtur në vendin e vet. Nuk është hequr llamarin fare. Po e theme dy fjalë, se kam qenë dhe tek opinionin atë kohë, tek Fevziu, ma dje, i kam thënë, jashtë edhe studios Fevziut, i kam thënë, o Fevzi, kam respekt për emisionin tuaj, po për 20 vjetë nuk kam parë në një biznesmen që të vitë të kërkoj vetë aty dhe të balafaqot në studio paralele. Unë e bëra se jam biznesmen i ndershëm, nuk është prekur fare dhe Marina që i thonë gjurën populore, absolutisht nga rajon, është problemi skjaruar ai. Nuk, dhe aq më tepër do kishte lidhje me mua, se djali ishte student në Amerikë kur është ndërtuar karburanti. Edhe kur ashtu ishte në Amerikë student, nxënës. Ço ti themi? Është mirë. Ky është qëndrimi juaj. Ndërkohë, ka në fakt kam një listë gjatë të publikuar në media edhe më herët në vitin 2017 të tendereve që ka përfituar kompania PMVis SHPK, është kompania juaj kjo? Po, imi është. Për çfarë, me çfarë aktivitete merret kjo kompani? Ka një listë të gjatë, tenderash janë rreth 20 tendera, të cilët janë qarkullojnë në media. Po. Sikur edhe ju e cituat, unë jam në arkitekt profesion. Po. Në profesion e arkitektit. Tani, dhe me dashuri shumë të madhe këtë profesion, kam një kompani shumë modeste, nën mesataren e atyre kompanive të ndërtimit që i konsiderojnë, kam punuar brënda një licitacionit shqiptar për shumë vitesh, dhe nuk kam qernë, në thonjë sa se oligarkë vërtet nuk kanë në Shqipëri, po të pak të një përkëdhelur jasë një loj partije për të marrë në një tender. Në qovë se edhe në atë gjithat listë, që ajo listë nuk është e vërtet, si listë, është vetëm thurje medjash, po në qovë se edhe ta quajmë të vërtet atë listë komplet, në qovë se gjeni një tender, që e është pak të nëmi 80-82% të vlerës limit, po ta krasuar me 99% që i marin dhe si i kanë marë kompanit në tërsi, unë ditë them dy fjalë. Shteti Shqiptar ka një drejtori tatimesh. Referojni, shkoni të drejtori tatimeve
Merrni të gjithë bilancet e viteve, të paktën 6 vite të fundit. Në 6 vite të fundit unë si kompani kam marr vetëm 380 milion lek xhiro. 380 milion. Këtu dalin 2 milion 500 mijë, e di unë atë listë. Se nga i gjen, edhe se si fusin në shpunë e tyre. Por shteti shqiptar ka drejtorinë tatimeve. Të shkohet atje dhe të merret çfarë objektesh ka marr shoqëria PNV-s në këto 6 vitet e fundit kur në pushtet është Partia Socialiste. Nuk trokason asnjëherë për tendra dhe për favore. Çu janë i ndërtuar në këtë jetë? Punoj 18 orë dhe sot që po flasim bashkë, paradite dhe mbas ditë në projektim dhe un nuk trokas të shkoj kryetar bashkish. Po më ja kryetari bashkisë është dëshmitar kryetari bashkisë i Kuçovës. Që është, se më kujtua, dhe po i zonjës Monika është. Të vej, të shikoj zonja Monika. Të shikoj sa tendra kanë marrë kompanit nga i kryetar bashkije. Kompanit periferike që nuk janë as të fushës të specializuar. Dhe unë, si kompani, arkitekt, i parë dhe i vetëm atij sistemit, bashkëqytetar që kam projektuar gjithçka dhe kam ndërtuar në atë qytet për para viteve 90, nuk kam marrë asnjë tender. Ma di dhe në një tender që u futa, në një tender rruge, nga 120 milion lek të reja, që ishte vlera limit, unë u futa me 800 milion, 400 milion në pak, nuk ma dha kryetari bashkisë. Nuk e di, mase kishte porosi dhe nga Tirana. Për Kuçovën e keni? Po, për Kuçovën. Po, ndërkohë keni kryer punime të tjera. 20 prill 2016, bashkia Kuçovë, vlera rreth 4 milion. Po, me vlerë 4 milion në këtë vjetra, 20 milion. Po. Punime, çfarë bëhet me 20 milion në bashkinë e Kuçovës? Punime rikonstruksione e bojatisje shkollash e do një gjë kështu, për të mbajtur ata 10 kuçovarë që kam atje në punë. Me 4 milion lekë të reja, 40 milion, arkitekti, firma e parë që nga vitin 1995 deri më sot, kurse vin kompanit agronomësh edhe të tjerësh e marrin tendrat në Kuçovë. Megjithatë është brenda ligjit, le të shikojnë gjithçka që çfarë ka marr PNV-si dhe çfarë kanë marrë të tjerët. Po i them një rast me që më kujtua për shkak 120 milion, pra 1 milion, 1 miliard e 200 milion lek të reja, rruga, 800 milion është futur kompania ime, dhe ishte në lagje ku kam edhe unë shtëpinë sot atje, edhe nuk ma dha kryetari bashkisë. Edhe ati që të 99.99% kryetari i bashkisë i zonjës Kryemavi është. Nuk ka një shembull në këto vite. Që të thotë që kam të kryetari bashkisë të saktë. Edhe kërkon tani të marri vota Kuçovarëve. Duke hedhur balë mbi biznesin e ndeshëm sikur jam unë. Jemi në fund të minutazhit. Do doja t'ju pyes edhe një herë, çfarë fshihet pas këtyre sulmeve publike të zonjës Kryemadhi, por edhe të ish-kryeministrit Sali Berisha? Ka një përplasje tjetër interesash? Nëse ju jeni vetëm një biznesmen, atëherë çfarë kanë me ju? Sëpari, më thjesht. Sëpari me ish-Berishin, me ish-kryeministrin Berisha, nuk kam ndonjë as për akuzat. Absolutisht. Kështu e gjykoi, kështu ja dhan atëre, u sqaroi drejtësia problemin. Është mbyllur ajo çështje. Ndërsa me Kryemadhin sapo e thash. Kryemadhi thot që unë të jetë sa më shumë bajt, që nuk duhet të bëj ndaj familje Skeri, përshri djalin këtu dhe pilon, sepse e di fuqin time, kjo është në të elektorale në Kuçovë. Pra, keni edhe pjesë në politikë, më të absolutisht, nuk kam në nërmënd që të merë me politikën. Atëherë? Por, ka kërkuar që të kontribuoj dhe të... Nuk e keni ndimuar? Dhe i kam këtër përgjigje, jo, nuk të ndimoj. Unë të ndimova atëre sepse ishe me pësen. Pra në ndimova. Dhe kjo bën, sa jonë gjëra kockoti. E qartë, këtë do të mbështesni nëse do të ketë zgjedhje të ardhshme, me influencën dhe mbështetjen politike që keni unë Kuçovë? Atëre. Socialistët? Nuk kam dashur të bësh, ose mirë, shumë mirë që e bëtë. Unë isha në politikë, mirë keqë, kaqësa dita të bëj, për ditë të një gjë. Po të ishe sistemi majoritar, unë do isha deputeti për jetëshmi i Kuçovës. Do i voton dhe PD-ja dhe PS-ja, edhe sot. Por, e lem këtë problem, se ishe sistemi ti dhe tërve. Ve gjithate, unë kam qenë socialist, jam edhe do të mbetem socialist.
absolutisht që sigurisht që kam vërejtje edhe të mia për qeverisjen e Ramës, por do dish një gjë, më që po e deklaroj prerë të parë se kanë dhënë disa media. Kam dashur që Edi Rama të ishte kryeministër që nga viti 2005. I shndroni këtë mendim? 2005. Me shpresën do bënte gjëra të mira dhe do i për këto 6 vjet për mua ka bër, ndërkohë nuk do të bëj politik, ka bër dhe gabime. Të cilat unë mendoj që Rama ka fuqi, ka dhe mundësi bashkë me Partinë Socialiste t'i korrigjoj dhe i korrigjon shumë më mirë nga gjithë partitë të tjera politike në Shqipëri. E qartë. Faleminderit për bisedën, zoti Keri. Faleminderit juve. Do të shkojmë tani në publicitet. Faleminderit për vëmendjen.